Grua e martuar thot i fali të 5 kohë të namazit, nuk kam mbulesë. Jam bindur dhe kam vendosur që një gjë të tillë ta bëj. Burri i saj ka plot dëshirë që një gjë e tillë të ndodhë, por vëllezërit janë ata që e kanë kërcënuar se në rast se ajo do ta vendosë shamin, do t'i ndërprejnë lidhjet me të. Fatkeqësi e madhe kjo për vëllezërit që në fakt përzihen në çështje në bindje të motrës së tyre, përzihen në çështje të fesë mbi të gjitha. Dhe ata është lehtë edhe t'i thonë motrës që ti edhe ashtu ne nuk të dom, edhe sot pashami nuk dëshirojmë që të na vish, se sa po i them një leck e cila peshon 100 gram, e cila blihet me 3 euro, e cila nuk është e rëndë për t'u bajt në kokën e dikujt, ti thuhet motrës se nuk të kam motor për te. Jam besimtar, jam hoxh, por po të ndryshonte fen motra ime, që ishte totalisht e padëshirueshme dhe papranueshme për mua, nuk do t'ja thoja një gjë të tillë. Me kuptoni drejt tani? Sepse nëse unë kam lidhje të gjakut me të dhe obligohem t'i mbaj ato lidhje, pra fare fisnore, ajo nuk lidhet pra me çështje të besimit. E të mos flasim nëse dikush avancon në çështjen fetare, në çështjen islamit. I thuhet se nëse ti fillon të falësh, unë nuk të vi kurr, nëse ti fillon ta vendosësh shamin, unë nuk të vi kurr. Thuaj drejt për drejt, thuaj troq se nuk të dom në familje. Është më lehtë dhe më e qartë. Ne këtë shumë lehtë po e identifikojmë. Çfarë problemi ju sjell motra juve me shami i respektuar? Jeni deputet në parlament dhe mendoni se një ditë do t'ju vizitoj në hollin e kuvendit dhe do t'ja marr fytyrën? Apo çfarë problemi keni? Ju sjell imoralitet me shami? Ju ahum vendet e punës? Ju largojnë nga shteti? Ju aprishin letrat e azilit? Apo çfarë derti keni ju kur ajo vendos shamin, motra juve? Është pra fatkeqësi një gjë e tillë. Kur motra kërkon që të afrohet me veprat e saj afër Allahut, e ju kërkoni që ajo të mbes larg Allahut. Ajo e dëshiron xhenetin, ju ja dëshironi xhenemin. Ajo dëshiron faljen e mëkateve, kryerjen e detyre fetare, ju dëshiron që ajo të mbetet dhe të ngjelet pa e përfill këtë urdhën të Allahut për vendosjen e shamis. Elhamdulillah, motër që keni mbështetjen e burrit, sepse edhe po të mos ishte mbështetja e burrit e as e vëllezërve në momentin kur ju e keni kuptuar se një gjë e tillë është obligim, ju obligoni ta bëni edhe nëse do të mbeteshin në rrugë. Kërcënimi i vëllezërve nuk përbën kurrë precedenti për ju që të shtyni këtë afat. Unë këtë nuk e them që ju do ta bëni me vrasësi ndaj vëllezërve, sepse duhet ta respektoni, duhet ta trajtoni mirë ignorancën e tyre, paditurinë e tyre dhe urrëtitjen e tyre, ta themi, ndaj islamit, ndaj kësaj çështje fetare. Pra, të shkoni dhe me një gjuhë shumë të pastër, të afërsisë që ditë ta ketë vetëm motra ndaj vëllezërve dhe ju anasjellës. Dhe ti tregoni atyre se ju jeni njerëz shumë të dashur për zemrën time. Ju mund të mos më pranoni në shtëpi kurrë një herë. As mund të mos më gëzoni asnjëherë me ardhjen tuaj në shtëpi. Një gjë të tillë kurrë nuk e dua motra për ju. Nëse nuk jeni në gjendje të më pranoni në shtëpi, të paktën më vini mua, sepse unë jam në gjendje që ju përkundër thyrjes së zemrës tuaj unë t'ju dua përsëri. Më vini, sepse ju dua, por urdhrin e Allahut fuqiplot e dua më tepër. Dhe kësaj nuk jam në gjendje që edhe më tepër, edhe më tej
të vazhdoj të thyej urdhrin e Allahut për dëshirën tuaj, sepse kam kuptuar një herë e përgjithmonë që nuk respektohet krijesa me mëkatim ndaj krijuesit. Nuk duhet që unë t'ju shëjtroj ju si vëllezër duke e hidhruar Allahun tim. Ju jeni të dashurit e mi, dëshiroj që me ju të jem bashkë në dynjan tim edhe në ahiretin tim. Por, në rast se ju keni vendosur ndryshe, unë dëshiroj që vepra ime, e cila është shoqëruesi im në varr i vetëm, sepse ditën kur do të më varrosni, ju do të ktheheni pas. E vepra do të mbetet me mua në varr, do të dëshiroj që ajo të jetë e pranueshme për Allahun, e jo vetëm kënaqësia e juaj që është e përlyer me ignorancë, me padituri dhe me refuzim ndaj Allahut xhelle xhelalu. Me këto fjalë dhe të tjera dhe më të bukura, shpreheni dashurinë dhe ju prap mos ndërprerni lidhjet, telefononi, çoni njerëz, çoni dhurata, çoni selame për vëllezërit, se ju vazhdoni t'i doni përkundër që ata janë ndier keq, janë indinjuar për shamin tënde, por kjo të mos jetë shkak që ju tavanoni as një orë më shumë. Pra mos e le për nesër, që tani, që sonte, vendos që këtë vendim ta marrësh dhe besoj se Allahu do të jetë në ndihmën tuaj. Allahu do të jetë në ndihmën tuaj sepse e përfillni urdhën e tij dhe do të shndrohet padyshim urrejtja atyre shpresoj në dashuri. Dhe ndoshta do t'ju gëzoj Allahu edhe me udhëzimin e tyre dhe ndoshta shumë shpejt edhe ata do të ndihen krenar për shamin tënde, për fen tënde dhe do të jenë edhe ata njëjtë sikur ju të përkushtuar ndaj fesë. E lutem Allahun e plotfuqishëm që kjo të ndodhë kështu.